Hej, shok dhe shok që sot kena me lau keri me Porsche, shumë, shumë, shumë fort shihet. Qërë në qëtë video dhe në fund, edhe lene krejt ka një like, ku e, isholla e bojna 1000 like, a. Hej, shok dhe shok që mirë se vini në kanal temen, unë jam Avnuri, po qa për këtë është kështu dini që jam Avnuri. Sot kena me shku me la kerrin bashk. Nuk jam të bos qef me bo shumë videos me kerr temin, se tani vjen naj kush thet ja që veç po do më fry, e kështu s'kam nevoj më fry me një Golf tjetë, se Golf tjetë nuk është diçka high special, diçka Golf tjetë është normal, kerr normal, edhe për çka kum blepili. Qa do shte me thonë që të video, kena me la Golfin tjetë, se s'kam video ide tjetër, për çka po bëj çto, bilim po bëj një video, edhe mu ka ndryshu nashta pak zoni se jam smut, ko gjaket që jam dej që shash nuk kom dal hiq jashtë për shtëpia, po thash hajde të bëj bili diçka. Kështu që po shkojna me la kerrin, kush është i ri në kanal temin ose i ri edhe i pëlqen, po mirë thash, edhe i pëlqejnë videot e mia, lënë krejt një subscribe edhe bone zilen, aktivone zilen, është pa pare shok dhe shoqe, edhe let's go me qitë video, faleminderit shumë për 34.000 subscribe, pa. Shok dhe shoqe nuk e dija e një të po, amo i pasna edhe pak tank, veç edhe 80 km për qëto nashta do të edhe me mush me tank. Këshyre tash sa kushton tank shtjell nëse çfarë muti. Amo këshyri sa kushton tash në tank shtjell nëse nuk kushton shumë tani e mushi. Për ndryshe shkaj natën e mushi me tank se për momenti është tanki shumë i shtrejtë. Shkruani në komente sa kushton për shembull një litër benzin në Kosovë ose një litër diesel. Unë më kish interesu qëta shumë për që kjo më kish interesu për një me. Shok dhe shok që musha kortën me sa i qita 20 euro ja qita. Ama me kort bankës nuk mujta me mush, di pse. E musha me por litër. E këshërën e por zotën sa fort. Shqiponja. Okej, shok dhe shok që unë e pianisi me bo, ndryshe nuk më me i gjezu, inshallah që shto është okej për juve, edhe po munona që të video me prej pak ma shumë edhe me i not jam të e bo qështu me biceps. I got po bëj. Okej, los geht's. Okej, shok dhe shok që e kom qitë një foto në Instagram që shash për momentin, që është po shihet kiri, me që të shoh. Për detyrë e keni krejt në Instagram, që shto kam emrin në Instagram. Me shku ma bo follow edhe me bo krejt like që të foto. Shumë, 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 qartë shihet me që të shoh. Tash këta do të me lan 5 minuta, ose nejse 5 jo, 2, 3, 4 minuta që shto diçka, dejsa ta hi krejt lloqin e kështu, edhe tani më shon një herë me ujë, edhe krejt lohet perfekt. Ma mirë se sa me hinë për zjajni të post që sa mirë lohet. Shumë, shumë fort e bën që kjo. Zjajnë të po, ama i kum qitë edhe për fillka, me lo edhe fillkat. Qëtu po që tash kiri. E që tash për shembull më me hi krejt shumën, edhe që tash e bëj për shembull. Edhe shok dhe shoqe, qështu shqihet tash. Tash për shembull, shkoj edhe e fshi mrena, amo vetë e fshi me dorë. Shkruani në koment a po ju pëlqen që kjo shqipun. Shqipunje. Më falni. Që qëtu, ja, ko ka. Hek, shka është kjo? Ha, sapun. Edhe po shkojnë në qëtash te fshisat. Shok dhe shoqe mas pari kum hik te pijat krejt të naunt. Tash ja nisëm me qëtë farseni, që kjo është shumë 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 i mirë. Mu më pëlqen ekstrem. Edhe qyre që shë bo katastrofë, keri. Nëse më keni, nëse vetë një vetë në qka është që kjo është si parfum. Nashta e hike i krejt se po shihet katastrofë. Okej, shok dhe shoqe që tash u keri super. Qyre të pijat nuk shihet më kur gjo. Edhe amo këqyrë që shina une se edhe jam smut edhe katastrofë llojnë. Kështu shina une. Inshallah ju ka pëlqy që kjo video. Nëse ju ka pëlqy leni krejt ka një like edhe shkruni #Gof shkruni në komente. Faleminderit shumë që keni kqyrë deri në fund. Ciao, ciao. Të më pajtoj të bëjmë fun.